Ata aty rinë në tavolinë dhe presin thirrjen, shkojnë në thirrje dhe pastaj pacienti nuk e çojnë në ambulancë, e çojnë në spital. Jo. Po patjetër. Po hajde shkojmë bash, unë ju sfidoj zoti ministër. Edhe një herë. Shkojmë tani sot siç jemi, ju sfidoj. Hajde shkojmë bash me kamerat. Po ta përsërisim. Zoti ministër. Po, am pyetur. Unë ju sfidoj. Hajde ni kështu siç jemi, si komision. Edhe një herë. Personeli shkojmë si komision bashk personeli, dhe shohim se ku juve i keni futur në piruca në dhomë personelin. Edhe një herë. Të turpshme. Hajde shkojmë bashk që ti shohim, ti verifikojmë. A mund të përgjigjemi? Hajde shkojmë bashk që të shohim se si mundet të punojnë 5 veta po, me një dhomë 2 me 2. Rrin 12 orë, rrin 12 orë. Hajde shkojmë bashk. Pse nuk guxon që të shkojmë? Hajde shkojmë pra i shohim bashk. Sepse më le të shkoja përgjigjen, pastaj shkojmë vetë njerëzit. Do të shkojmë. Jo, jo, shkojmë ne të dy i shohim. Edhe një herë. Ske pse frikohesh? Nuk frikohem fare, as më shumë nga ty. Po dëgjoj që të kuptosh, se pas 4 vitesh nuk pasi kuptua asgjë nga urgjenca mjekësore. Jo, kam kuptuar nga koncesionet e tua. Jo për të marrë me pacientët, rrinë që mos rrinë në rrugë, rrinë dhe presin thirrjen, dhe u thuhet, hypni në makinë, shkoni në filan vendodhje, dhe pastaj pacientin nuk e sjellin aty. A e kupton këtë apo jo? A e kupton këtë që po të shkosh te urgjenca e Tiranës, më shumë ka njerëz që shkojnë aty për të marrë një mjekim, dhe sa ke telefonata që shkojnë në shtëpi. Ju s'pas keni kuptuar asgjë në 4 vjet. Po pikërisht pra kjo duhet ndryshuar 25 vjet. Asgjë në 4 vjet. Kjo duhet ndryshuar 25 vjet. Ne duhet shkojmë ne te njerëzit, jo të vinë njerëzit në qendrën shëndetësore se nuk e ndajnë ata kanë apo s'kan nevojë. Është triazhimi që do i bëhet me telefon dhe pastaj kur shkohet atje. Po jo përsëris. Ata rinë atje në karrige. Dhe nëse janë 5 veta, 24 orë. 5 veta. Nuk janë të 5 në gjithë moment të turp, se s'ka si t'jen. Në çdo pikë ka një shofer dhe dy personel mjekësor. 3 veta janë në çdo pikë në një moment të dhënë. Siç janë te poliklinika 21 dhjetori, siç janë kombinat, siç janë te shef Qendroqi, siç janë në QSUT dhe nga një pikë vetme ku ishin gjithë ambulancat në një pikë në Tiranë, nga data 1 shkurt në Tiranë që është qarku i fundit, janë 7 pika të ndryshme që minimalisht të shkojmë sa më shpejt në vendngjarje.